وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فلندريم تكون الله أتوى فلندريم فديقر قيم ديهم وفاليا وتم أتي لوتمي تنمبروين تكشية ودوتة وتونة وتكشية تبون وتونة. Atë që udhëzon Allahu i lartësuar në rrugë të drejtë, askush nuk mund ta çojë në humbje. Dhe atë që Allahu i lartësuar e lën në humbje, askush nuk e udhëzon dot në rrugën e drejtë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhamedi është robi i Allahut dhe i dërguari i Tij. Fjalët më të mira janë fjalët e Zotit. Udha më e mirë është udha e të dërguarit ton Muhamedit alayhisalatu wassalam. Shpiket në fe janë bidat, bidatet janë humbje dhe humbja çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Do të flasim për pesimizmin bestytnor, që quhet në arabisht tiara. Feja islame ka ndaluar pesimizmin bestytnor, atë tiara. Pesimizmi bestytnor do thotë që njeriu të ndjell të keqen ose të parandjej të keqen me diçka që shihet, që dëgjohet, apo me një vend ose në një kohë të caktuar. Për shembull, dëgjon njeriu zërin e një shpendi me të cilin për shembull njerëzit bëhen pesimist apo ndjellin të keqen apo parandjejnë të keqen, edhe smbrapset nga një veprim që ka ndërmend ta bëj. Kjo quhet tiara, kjo quhet pesimizëm besytnor. Po ashtu për shembull, në qoftë se njeriu sheh diçka me cilën njerëzit bëhen pesimist. Për shembull, sheh në rrugë një mace të zezë dhe mendon se kjo është një ogur i zi për të. Kjo paralajmëron diçka të keqe për të. Ose për shembull, bëhet pesimist në ditën e martë dhe mendon se nëse bën veprimin në ditën e martë, mund të ndodhë diçka e keqe. Do më thënë, ndjell të keqe në muajin në ditën e martë. Ose për shembull në muajin shkurt. Ka njerëz që parandjejnë të keqe në muajin shkurt. Dhe që nuk i bëjnë veprimet në muajin shkurt, për shembull nuk lidhin martesën në muajin shkurt, ose nuk martohen në shkurt, duke menduar se mund të ndodhë diçka e keqe. Se muaj i shkurt për shembull sipas tyre qenka një ogur i zi. Po edhe vendet, ka vendet cilat njerëzit mendojnë se janë ogure të zi apo që mund të jenë shkak për të keqen, ndërkohë që shariati nuk i ka bërë të tilla. Këto gjëra janë të pavlefshme, sepse Zoti subhanahu wa ta'ala nuk i ka bërë shkaqe që sjellin të keqen. E keqja nuk vjen prej tyre. Kështu që ogurët e zi që i mendojnë njerëzit nuk qëndrojnë. Nuk kanë kur far lidhje me realitetin. Prandaj nuk lejohet që njeriu të besojë ogurët e zeza. Dhe nëse njeriu beson në ogurët e zeza, parandjen fatin nga ogurët e zeza, kjo është shirk. Mund të jetë shirku madh ose shirku vogël. Në qoftë se beson se ogurët e zinj e sjellin vetë të keqen,
atëherë ky është shirku madh që e nxjerr nga feja islame. E nëse beson se auguret e zinj, pra auguret që njerëzit i mendojnë si të zinj, se faktikisht ata nuk janë të tillë, nëse mendon se këto gjëra janë thjesht një shkak për tërsin, dhe jo se ato e bëjnë vet apo e sjellin vet tërsin, atëherë ky është shirku vogël që nuk e nxjerr nga feja islame, por është një problem i madh, cënon tauhidin dhe bie ndesh me mbështetjen e plot në Allahun subhanahu wa taala. Allahu lartësuar thot në Kur'an: "Wa idha ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhi, wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a." Kur u vinte atyre ndonjë e mirë, thoshin: "Kjo na ka ardhur sepse ne e meritojmë atë." Domethënë, popullit të Firaunit, Firauni dhe popullit të tij, kur u vinte ndonjë e mirë, bollak, rreshje shiu, të mira bujësore, ata thoshin: "Këto na takojnë neve. Këto ne i meritonim." E në qoftë se do të vinte ndonjë e keqe, thatësir, mungesë apo thatësir, mungesë drithrash e tjerë, ata do të thoshin: "Kjo e keqe na ka ardhur nga Musaj dhe pasuesit e tij." Domethënë, mendonin që e keqja vinte për shkak të Musajt dhe të pasuesve të tij. Ela inma ta'iruhum 'inda Allah walakin aktharuhum la ya'lamun. Por nuk është kështu. E keqja atyre u vinte me caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala për shkak të kufrit të tyre, për shkak të punëve të tyre të këqija. Por shumica e tyre nuk e dinin. Pra, e keqja u vinte me caktimin e Zotit për shkak të punëve të tyre të këqija, dhe jo për shkak të Musës dhe pasuesve të tij. Musa alayhisalatu wassalam dhe pasuesit e tij ishin shkak për hajër, për mirësi. Asnjëherë të dërguarit e Zotit nuk kanë qenë shkak për të këqija, të lashe, vështërsi apo fatkeqësi për njerëzit. Por janë vetë njerëzit me punët e tyre të këqija, me kufrin e tyre, ata të cilët bëhen shkak që të goditen me fatkeqësi, me dëm dhe probleme të ndryshme. Po ashtu Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Wa qalu inna tatayyarna bikum, la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim." Ata thanë: "Ne jemi bërë pesimist me ju. Ne parandim tërsin për jush. Dhe në qoftë se ju nuk do të hiqni dorë nga thirrja në rrugën tuaj, ne do të vrasim me gur dhe do të japim një dënim të dhëmshëm." Ky ishte reagimi i popullit tek të cilët u dërguan tre të dërguar. Allahu lexuar fillimisht dërgoi tek ata dy dhe pastaj dërgoi dhe një tjetër dhe i bëri tre. Ky tregim përmendet në surën Yasin. Allahu lartësuar dërgoi tek ta njerëz dy të dërguar dhe pastaj përforcoi dhe me një të tretë. Të dërguarët i ftuan që të adhurojnë një zot dhe të largoheshin nga idhujtaria. Ata jo vetëm që nuk hoqën dorë nga idhujtaria, por u than të dërguarve: "Ne parandjejmë për ju të keqen. Ju na sillni tërsin. Dhe në qoftë se nuk do të hiqni dorë nga thirrja juaj, do t'u vrasim me gur dhe do t'u japim një dënim të rëndë." Të dërguar çfarë than? Qalu ta'irukum ma'akum e in dhukirtum bel antum qawmun musrifun. Than: "E keqja vjen për jush." Dhe më than: "E keqja është me ju. Është nga vetvetet tuaja. Është nga punët tuaja, nga kufri juaj, nga mos përfidhja juaj. Jeni ju shkak që vjen e keqja. Edhe pse na kërcënoni? Sepse ne po ju ftojmë të vërtetën, sepse ne po ju këshillojmë, por ju jeni njerëz që i tejkaloni kufijt. Jeni njerëz arrogant." Kështu pra, njerëzit e këqij mendojnë se të këqijat u vijnë nga muslimanët. U vijnë nga feja e Zotit. Sepse ata nuk e njohin Zotin, nuk njohin madhrinë e Zotit, nuk njohin caktimin e Zotit. Dhe mendojnë se të këqijat u vinë nga Islami dhe muslimanët.
Por faktikisht të këqija të vinë smundjet, varfëria, tmerret, streset, u vinë për shkak të punëve të tyre të këqija. Nëse njerëzit do të hiqin dorë nga kufri, nga punët e këqija, e do t'i ktheshin Allahut të larguar, Allahu do t'i jepte bollëk dhe mirësi në këtë botë. Kënaqësi dhe shpirt dhe qetësi shpirtërore. Dhe në botën tjetër gjithashtu do kishin gjitha të mirat. Por ata nuk kanë zbatuar fenë e Zotit, prandaj Allahu i larguar u ka dhënë fatkeqësi. Ndërsa të dërguarit dhe pasuesit e tyre janë shkak i mbarësisë, i xhairit, i mirësisë, i lumturisë, i qetësisë dhe i bollëkut në tokë. Por problemi është se njerëzit nuk e ngjajnë fjalët e tyre. Kemi shumë hadithe të pejgamberit alayhisalam në të cilat ndalon pesimizmin beshtytnor. Në një mësim të kaluar ne kemi përmendur dy hadithe. Në një hadith pejgamberi alayhisalam thot: "Inna al-iyafatu wat-tiyaratu wat-tarqu min al-jibt." Thot trembja e shpendëve për parashikimin e fatit, gjithashtu shenjat o gurzeza, pesimizmi besytnor dhe bërja e vizave në rër janë prej magjis. Kështu thot pejgamberi alayhis salam këtë hadith. Dhe sqaruam në herën e kaluar se trembja e shpendit ishin një formë e idhujtarve për parashikimin e fatit. Për shembull, kur niseshin për një udhtim, trembnin zogun apo shpendin. Nëse do të fluturonte djathtas, parashikonin mbarësi. Nëse do të fluturonte majtas, parandjenin ters. Dhe feja islame i hodhi poshtë të gjëra. Po kishin dhe augure të tjera, për shembull muajin shkurt, Kuhuvajkën, ose do të them më saktë muajin Sefer, Kuhuvajkën, dhe mjaft gjëra të tjera. Feja islame i hodhi poshtë. Bëjnë viza në rënë dhe mendonin se kështu parashikonin fatin. Edhe këto gjëra feja islame i hodhi poshtë dhe i konsideroi prej magjisë, gjëra të pavlefshme në islam, gjëra të papranueshme. Kemi edhe një hadith tjetër që e kemi përmendur gjithashtu në një mësim kaluar, hadithi Muawiye ibn al-Hakem as-Sulami radhiyallahu an, i cili i thot pejgamberit alayhi salatu wassalam, o i dërguar i Zotit, unë sa po kam hyrë në islam, sa po kam dalë në gjahilijeti, Allahu lartuar në solë e islami, mirësi e madhe. Ka njerëz për nesh që shkojnë të këfalgjorët. Pejgamberi a.s. i tha, mos shko të këfalgjorët. Tha, ka njerëz për nesh që bëhen pesimist me oguret. Pejgamberi a.s. tha, kjo është diçka që ndonjëherë për tyre ndjen në vetvete. Por nuk duhet që ti pengoj nga punët e khejrit. Nuk duhet që ti pengoj. Duhet që të vazhdojnë. Pastaj tha i dërguar i Zotit, ka njerëz për nesh që bëjnë viza në rar. Pejgamberi a.s. i tha, një pejgamber bënte viza në rar. Nëse qëllon vizën aty pejgamberi, po. Pra mund të njihet në përmjet saj diçka e fshehtë. Këtu pejgamberi a.s. e ka lidhur me diçka, e ka kushtëzuar me diçka të pamundur. Sepse vërtet, ai pejgamberi bënte vizën në rar, por ai ishte një formë në përmjet cilës Allahu i mësonte diçka nga shpallja. Në përmjet shpallës ai njihte diçka që do të ndodhte në të ardhme, dhe dihet që pejgamberve u zbulohej ndonjë gjë që do të ndodhte në të ardhme, dhe kjo është shpallje. Ata nuk e dinin të fshehtën, përveç gjërave që u zbulonte Zoti subhanahu wa taala. Ky pejgamber kishte këtë formë. Nëse bënte vizë në rar, Allahu i lartësuar i mësonte, i zbulonte diçka të fshehtë. Por asnjë njeri nuk mundet që të qëlloj vizën që ka bërë ai pejgamber. Kështu që bërja e vizave në rër është veprim i kotë, është veprim që nuk mund të njihet në përmjet ti e fshehta, nuk mund të njihet fati, nuk mund të njihet e ardhmja, është një formë falli. Zotë në ruajt. Gjithashtu, kemi hadith në Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, i cili thot, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, la adwa wa la tirata.
ويعجبني الفأل. قالوا وما الفأل يا رسول الله؟ قال كلمة طيبة. يا أمير الصلاة والسلام كثان لا عدوى ولا طيرة. نكا سموندية إنفكتوسة. نكا بسيميزم بسوت نار. نكا غورة زين. ولا طيرة. نكا كوكوفايكا ديلا كيشة. هاما. Nuk ka pesimizm në muajin Safar. Kjo faktikisht përmendet në hadith tjetër, këtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur dy gjëra, la adwa wala tirata. Nuk ka infektim besëtnor wala tirata. Gjithashtu pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, nuk ka pesimizëm besëtnor. Dhe mua thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më pëlqen optimizmi. Yu'jibuni al-fa'lu, më pëlqen optimizmi. Thanë që është optimizmi o i dërguar i Zotit, thanë është fjala e mirë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, nuk ka sëmundje infektive. Çdo të thot kjo? Kjo do thot që nuk ka sëmundje ngjitse që kalon vetë vetiu. Faktikisht ka sëmundje ngjitse, ka sëmundje ngjitse të ndryshme, por sëmundje ngjitse kalojnë me lejen e Zotit. Me caktimin e Allahut. Dhe qëllimi i pejgamberit alayhi salam me fjalën nuk ka smundje ngjitse është, nuk ka smundje që kalon vetvetiu. Nuk ka smundje që mund të ngjis vetvetiu. Smundjet që kalojnë tek të tjerët kalojnë vetëm me lejen e Zotit, vetëm se me caktimin e Zotit. Në këtë mënyrë pejgamberi alayhi salam hidhte poshtë besimin e kohës së xahilijetit se smundje ngjitse mund kalojnë vetvetiu. Atëherë, duhet të dim që smundjen gjithse nuk mund të kalojnë vetë vetiu, ato kalojnë vetëm me caktimin e Zotit. Prandaj ti mbështetem me Allahu se nuk ndodh asgjë pa caktimin e Zotit subhanahu wa taala. Nga ana tjetër, nuk ka asgjë të keqe që të ruash nga njerëzit që janë të prekur nga smundje të rënda ngjitse. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: firra min al-majdhumi firaraka min al-asadi. Largohu për ati që i ka rënë gërbula, sigur se largohesh nga apo arratisesh nga luani. Kështu që nëse njeriu ruhet nga njëri me smundje ngjitse, thjesht duke bërë shkakun, jo duke besuar se smundja ngjitse kalon vetvetiu, kjo nuk ka gjë të keqe. Madje është rekomanduar nga pejgamberi alayhi wasallam. Në hadith tjetër pejgamberi alayhi wasallam ka thënë la yurid mumridun ala musihin. Të mos i çoj devet një njeri, do më thënë, aji që ka devet smurme, të mos i çoj të ka aji që ka devet të shëndechme. Sepse smundja mund kalojnë. Në këtë hadith pejgamberi alayhi wasallam konfirmon faktin që ka smundje ngjitse. Por ato nuk mund kalojnë pa lejen e Zotit subhanahu wa taala. Në një hadith tjetër përmendet se dikush, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, nuk ka smundje infektive, smundje ngjitse që kalojnë. Dhe dikush tha i dërguar i Zotit, po ka raste që një deve smuret nga një deve tjetër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, "Faman a'dha al-awwal?" Kush bëri që të preket ajo devja e parë? Normalisht ajo është prekur me caktimin e Zotit. Kështu edhe devja tjetër preket me caktimin e Zotit. Për në këta hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përmendur shumë qartë se smundje ngjitse kalojnë me caktimin e Zotit. Dhe qëllimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me mohimin e smundjeve ngjitse ka qenë mohimi i besimit të kohës së xahilijetit se ato kalojnë vetvetiu pa caktimin e Zotit subhanahu wa taala. Wala tirata. Dhe nuk ka pesimizëm besytnor. E sqaruam pak më parë se ç'do të thotë pesimizëm besytnor. Pesimizmi besimtar do të thotë që njeriu bëhet pesimist në fjalë me diçka që dëgjon, diçka që shikon, me një kohë të caktuar ose me një vend të caktuar. Këto gjëra nuk kanë lidhje me realitetin, nuk kanë kurrë farë ndikimi. Kështu që njeriu nuk duhet që të smbrapset nga veprimet nisur nga gjëra të tilla, të cilat njerëzit i quajnë ogure të zi, dhe në fakt nuk kanë bënë me realitetin dhe nuk kanë kur farë ndikimi. Dhe në qoftë se njeriu
nuk bën veprimet, apo së mbrapset për shkak të shenjave të tila, a i bjen shirkë. Si u se sjarun dhe pak më parë. Në hadith në Bihorejës, radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendë disa gjëra tjera. E thënë, la adwa, wa la tyrata, wa la hamete, nuk ka kukuvajk ndjela keqe. Në kohën e gjahilietit, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, arabët bashin pesimist me kukuvajkën. Në qovë se do të binte kukuvajka në shtëpinë në ndonjërit për tyre, thoshin në shafruar dekja. E kjo nuk është e vërtet, sepse kukuvajka nuk është kak për vdekjen, apo afrimin e afatit të vdekjes. Bashin pesimist në muajnë Safar, dhe, për shembull, nuk lidhin martesat në të muaj, nuk martoheshin në të muaj, kështu me radhë, sikurse besoj njerëzit për muajnë shkurt këthe nga vendi jonë. Edhe kjo është e pavlefshme, prandaj pejgamberi sa do selam ka thënë, wala Safar, kjo është një shpjegim, ka dhe një shpjegim tjetër të kësaj fjale, thuhet se këtu bëhet fjalë për një smundje që u binte deveve. Po ndoshta mendimi i parë është më i saktë. Wala naua wala ghula. Në një transmetim të muslimit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, gjithashtu nuk kanë ndikim yjet. Nuk kanë ndikim yjet. Arabët mendonin se mund të parashikohet fati nëpërmjet pozicioneve të hënës. Hëna ka 28 pozicione gjatë vitit. Dhe në çdo pozicion ku ndodhet hëna, ku lind hëna apo perëndon, lind një yll apo perëndon një yll. Janë disa yje të caktuara që lindin dhe perëndojnë. Dhe kështu ata thoshin, për shembull, në qoftë se një udhtim ndërmerret kur hëna ndodhet në filan pozicion, ka mbarësi. E nësë qofë se ndërmeret kur, apo niset ultimi kur hana është në filon pozicion, apo kur linë filon yll, nuk kam barësi, do t'i vim punët ters. Apo nësë qofë se njëri linë, kur ka lindur filon yll, do t'ket mbarësi. E në qofë se linë kur ka përënduar, apo ka lindur yll i tjetër, do t'ket terslëk. Këto e në gjatë pavlefshme. Yjet nuk kanë ndikim në ato që ndodhe në tokë. Edhe këtë pejgamberi sa të shërame ka hedhur poshtë. Edhe në vendin tonë ka muhabetet të tila. Për shembull, nuk e hedhin fare në tokë, vetëse do më në kur hana tjetë kaqë apo ashë, me ndojnë njësa njërës për shembull. Nuk ka lidhje fare në tokë me kohën kur lindë apo përëndon hana, se është hëna 15, apo është më pak e më shumë se kaqë, apo më e vogël se kaqë. Nuk kanë lidhje këto gjëra. Ula gula. Dhe nuk kanë ndikim të hijeve. Arabët udhtonin në drejtime të ndryshme dhe trembeshin nga hijet, do më dhe nga gjinët, nga shejtant. Mendoni se u shfaqen shejtant, se i trembin shejtant, se u fuzin frikën dhe angthin shejtanet. Në fakt, shejtanet dhe gjinët ekzistojnë. Dhe ata levizin. Ata mund ta prekin ndonjë njeri, ata mund ta dëmtojnë ndonjë njeri, por qëllimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam këtu është se nuk duhet që njeriu të trembet prej hijeve, prej xhinëve, prej shejtanëve. Duhet i mbështetet Allahut dhe të vazhdojë veprimet pa u friksuar, pa u trembur. Ti mbështetet Allahut subhanahu wa taala dhe të mos ketë frikë nga gjëra të tilla. Në hadithin e Anas radhiyallahu anhu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Wa yu'jibuni al-fa'lu." Ka thënë, nuk ka pesimizm besytnor, por mua thot më pëlqen optimizmi. Thënë, oj dërguar Zotit, ç'është optimizmi? Mel fa'lu, qala kalimatun tayyiba. Tha, optimizmi është fjala e mirë. Në këtë hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka shpjeguar ç'do thot optimizëm. Ne e kuptojmë fjalën optimizëm. Bëhet njeriu optimist do thot që të parandjej të mirën, të ndihet mirë, të jetë i qetë, të marrë veprimet me gjallëri, me zellshmëri. Optimizmi bën që njeriu të mbështetet Zotit, që njeriu të shohë përpara, që njeriu të ndërmarrë veprimet, të nisë veprimet me gjallëri. Dhe kjo është gjë e mirë, është gjë e pëlqyeshme. Dhe fjalët e mira nxisin njeriu që të jetë optimist. Për shembull, nëse një person është i smurë dhe dikush i thotë,
I thot, i thret, ja salim, o i shëndechëm, ati i bëhet qefi dhe mendon që do të shërohet, ose një person kërkon një send, dhe ti i thot, ja vajgjit, don kuptimi është ti që ke gjetë apo që do ta gjesh. Edhe ky bëhet optimist. Optimizmi është diçka e mirë. Dhe njerëzit e pëlqejnë fjalën e mirë. Pejgamberi sa të usrëm e pëlqente optimizmin, i pëlqente fjalët e mira. Për shembull, në kohën tonë muslimanët kanë mësuar ndër shekuj kanë mësuar disa disfata. Kanë humbur pushtetin. Kërkojnë që të rrimë më këmbë. Dhe kanë nevojë muslimanët për fjalë të mira. Kanë nevojë për nxitjen e optimizmit. Në mënyrën që të bëhen të gjallë, punojnë për fenë e Zotit subhanahu wa taala, dhe kjo është më e rëndësishme. Pejgamberi sa të selam në momentet më të vështira ishte më optimist se kur. Ndërkohë që njerëzit mund të mendonin se ai ishte pesimist, pejgamberi sa të selam atëherë shikonte përpara. Pejgamberi sa të selam atëherë ndjehej optimist. Ja për shembull, kur e rrethuan 10,000 ushtar, grupet, ahzabët që erdhen nga Gatafani dhe Meka, 4,000 nga Meka dhe rrethinat e saj dhe 6,000 nga Gatafanët, njerëzit u tronditën me dine, munafikët e shfaqën i fakun e tyre, muslimanët ndodheshin mes dy zjarëve, mbërriti dhe lajmi që Benu Qurayza, në nënfisi Benu Qurayza që futve kishin tralltuar, dhe ishin bërë palë me idhujtarët kundra muslimanëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe më thënë, u përgjumë për disa momente e pastaj u dha mysh dhe shokve të vetë se do të shliroheshin, do të shlirohej Jemeni, do të shlirohej Persia, do të shlirohej Roma. Këto ishin momente shumë delikate, një ndër momentet më të vështira që kanë kaluar muslimanët, por dhe në këto moment pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte optimist, ngjallte optimizmin dhe nxiste optimizmin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë fjalët e mira e bën njeriu optimist. Dhe optimizmi është i mirë sepse e bën njeriu të mbështetet në Zotin. E bën njeriu që të punojnë, që të mendojnë mirë për Allahun e lartësuar. Dhe gjërat që e bën njeriu të mbështetet Allahut, të mendojnë mirë për Allahun subhanahu wa taala, janë gjëra të mira. E ato të cilat bën që njeriu të mos mendojnë mirë për Allahun, që njeriu të mos i mbështetet Zotit, po të mbështetet shenjave, ogureve kështu me radhë, janë gjëra të këqija. Janë gjërat të cilat i kanë ndaluar feja islame. Dhe ndër gjërat që e bën njeriu optimist është fjala e mirë. Prandaj pejgamberi sa të usam këtë hadith ka thënë, optimizmi është fjala e mirë. Pastaj autori ka përmendur hadithin e transmetuar nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu an, i cili thot, pejgamberi sa të usam ka thënë, la adwa wa la tirata wa in kana shu'mu fi shay'in fa huwa fi al-mar'ati wad-dari wal-faras. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, nuk ka smundje infektuese, smundje ngjitse. Nuk ka pesimizëm besytnor. Dhe nëse ka pesimizëm në diçka, ai ndodhet tek shtëpia, gruaja dhe kali. Fjalët nuk ka pesimizëm besytnor dhe nuk ka smundje ngjitse i shpjegua. Mbetet të shpjegojmë fragmentin e fundit. Nëse ka pesimizm në diçka, ai ndodhet tek gruaja, shtëpia dhe kali. Në fakt kemi edhe disa hadithe të tjera të cilat tregojnë se këto tre gjëra mund të jenë mundësi për qetësinë e njeriu ose një shkak për qetësimin e tij. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë një hadith, tre gjëra janë për lumturisë. Thotë, mjeti i rehatshëm i udhëtimit, qoftë kal, qoftë makinë kështu me radhë. Qinj i mirë, gruaja e mirë, gruaja e mirë. Këto janë gjërat të cilat e bën njeriu të qetë, i japin lumturi njeriu. Dhe e kundërta, qinj i keq. Mjeti i keq i udhëtimit. Gruaja e keqe e bën njeriu pesimist. Ose e bën që njeriu të ndjehet ngushtë, shqetësohet. Sipas një hadithi tjetër përmendet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë,
E keqja e shtëpis qëndron në faktin, qëndron kur ajo është ngusht, apo kur ke një fëmijë të keq. E keqja e mjedit të udhëtimit qëndron kur, do më thënë, nuk i hipën dot, apo kur nuk mban njerëz në ta. Dhe e keqja e gruas qëndron kur ajo ka sjellje të keqe. Kështu është përmendur këtë hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që nuk e di se çfarë grade ka, sepse e ka sjell Hakimi në Mustadrekun e tij. Por si ta kuptojmë thënien e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse qëndron pesimizmi, nëse ka pesimizëm, ai është në tri gjëra: tek shtëpia, gruaja dhe kali. Sepse u përmend në hadithet e kaluara që nuk ka pesimizëm besytnor. Por në këtë hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë që nëse ka pesimizëm, ai është në këto tri gjëra. Për këtë hadith dietarët kanë dhënë disa shpjegime. Shpjegimi i parë është se këtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka patur për qëllim realitetin. Për qëllim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë që nëse njeriu ndihet keq, për shembull, nga gruaja, nga shtëpia ku banon, nga mjeti udhëtimit që ka, atëherë më mirë të ndroj. Në mënyrë që të mos vuaj. Dhe kemi një hadith tjetër të pejgamberit alayhisalatu wassalam, ku përmendet se një grua shkon tek Muhamedi alayhisalatu wassalam dhe thotë: "O i dërguari i Allahut, banuam në një shtëpi. Ishim shumë, por bën pak, vdiqin njerëzit. Dhe kishim shumë pasuri kur hyjmë në atë shtëpi, por pasuria u paksua." Pejgamberi alayhisalatu wassalam tha: "Da'uha demime." Tha pejgamberi alayhisalatu wassalam: "Lëreni jashtë shtëpi, ndrojeni jashtë shtëpi." Qëllimi pejgamberit alayhisalatu wassalam këtu nuk është që shtëpia në vetvete ishte shkaku i të zezave, të këqijave që u ra. Por në mënyrë që ata të mos shqetësoheshin, të mos ndjenin të keqen nga banimi nga ajo në atë shtëpi, le ta ndrojnë nga shtëpia dhe të qetësoheshin. Se një njeriu ka nevojë për qetësi shpirtërore. Dhe në qoftë se për shembull me një grua nuk vjen qetësi, me një shtëpi ku banon nuk vjen qetësi, me një mjet udhëtimi nuk vjen qetësi, le të ndroj ato me të tjera. Mendimi i dytë është se pejgamberi alayhisalatu wassalam këtu ka për qëllim që këto gjëra mund të jenë shkak bereqetit dhe mirësia, por mund të jenë edhe shkak vuajtje, problemesh, telashes. Dhe kështu i ka krijuar Zoti sendet. Ka sendet bereqetshme, të begatshme, të cilat japin njeriu qetësi. Dhe ka sendet të cilat nuk janë të tilla. Për shembull, mundet që prindërve të jepet një fëmijë e hajrit, që u shërben, që i ndihmon. E kjo është shkak për mirësi. Mundet që të keni një pasardhës për cilit vuaj, i cili u angushton jetën, i cili u jep mundim të madh. E kjo është shkak për të zeza, për fatkeqësi, për probleme. Kjo është diçka e natyrshme. Allahu na thotë kshu i ka bërë gjëra. Shkaqe dhe pasojat e shkaqeve. Ka shkaqe të cilat sjellin si pasojë qetësi për njeriu, rehati, dhe ka shkaqe të cilat sjellin për njeriu ngushtim, stres, shqetësim, probleme, telashe, edhe përmendë rastin e fëmijës. Kështu që dhe shtëpia, në qoftë se shtëpia është e rehatshme, është e bollshme, njeriu ndjen qetësi. E nëse shtëpia është e ngushtë, pamjaftueshme, njeriu nuk ndihet qetë. Po kështu dhe gruaja. Nëse gruaja është imorale, nëse gruaja sillet keq, nëse gruaja është e pabindur, burri nuk ndihet mirë. E në qoftë se ajo është grua e ndershme, është e sjellshme, burri do të ndihet mirë. Po kështu dhe mjeti i udhëtimit. Në qoftë se mjeti i udhëtimit është me shumë defekte, do të njeriu vuan. Në qoftë se kafsha për shembull nuk ecën shpejt, nuk është e mirë, nuk është e ngjushme, njeriu vuan. E në qoftë se është e shkallët, është e shpejt, është e fortë, atëherë udhëtari rehatohet me të. Pra këto janë shkaqe të cilat vërtet mundet që të bëjnë që njeriu të ndjehet qetë ose të ndjehet ngushtë.
Dhe është diçka e natyrshme, nuk ka të bëjë me pesimizmin besytnor. Pesimizmi besytnor flet për gjëra të cilat nuk janë shkaqe reale. Domethënë muaji i shkurt nuk është shkak për të zezat që i mendojnë njerëzit në muajin e shkurt. Dita e martë apo e mërkurë nuk është shkak për të zezat që parandjejnë gjoja njerëzit në ditë të tilla. Kukuvajka apo macja e zezë apo thyrja pasqyrës se ku nuk e di më çfarë gjëra të tjera nuk janë shkaqe për ato që i mendojnë njerëzit si shenja që me cilat parandjehet tërslaku. Pra kjo është e qartë. Mendimi i tretë i dietarëve është se në fakt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith thot in kana shu'mu fi shay'in. Nëse ka pesimizëm në diçka është tek shtëpia, kafsha udhëtimit dhe gruaja. Thot nëse ka diçka, pra pejgamberi nuk ka thënë sigurt që ka, po nëse ka, për që të thotë se nuk ka pesimizëm. Kështu e kanë shpjeguar këtë dietar. Por është një variant tjetër i këtij hadithi në Sahihun Buharit, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot: "Ash-shu'mu fi thalath, inma ash-shu'mu fi thalath." Pesimizmi gjendet në tre gjëra: gruaja, shtëpia dhe mjeti i udhëtimit. Pra këtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka thënë shumë qartë që pesimizmi ndodhet në tre gjëra. Por sipas Sheikh Albanit rahimullahu taala, ky variant është i dobët. Gjithsesi edhe ky variant mund shpjegohet sipas asaj që ka thënë Ibn Qayyim, që është mendimi i dytë. Sipas Sheikh Albanit rahimullahu, ky qëndrim, ky variant është i dobët. Dhe përmendet një hadith se Abu Hurajra radhiyallahu anhu ka thënë: "At-tiyara, pesimizmi është në tre gjëra. Është te gruaja, shtëpia dhe mjeti i udhëtimit." Kur e ka dëgjuar këtë thënie, të transmetim, Aisha radhiyallahu anha ka thënë: "Vallahi nuk ka thënë kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam." Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë që njerëzit në kohën e xahilijetit baheshin pesimist dhe e shihnin pesimizmin tek gruaja, mjeti i udhëtimit dhe shtëpia. Ndërsa Abu Hurajra radhiyallahu anhu është keq kuptuar, kështu ka thënë Aisha radhiyallahu anha. Gjithsesi mendimi i dytë dhe mendimi i tretë që këto janë dy mendimet më të afër, domethënë më të pranueshme në këtë çështje. Wallahu a'lam. Pastaj kemi një hadith tjetër. Është hadithi Urwa ibn Amir radhiyallahu anhu që thotë: "Dhukirat at-tiyara 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala: Ahsanuha al-fa'lu." Thot Urwa ibn Amir radhiyallahu anhu, dikush përmendi pesimizmin besytnor ose auguret e zeza në pranit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Më i mirë është optimizmi. Shenjat më të mira janë shenjat optimizëm, që ngjallën optimizëm. Ahsanuha al-fa'lu wala tarud musliman." Dhe auguret nuk duhet ta smbrapsin muslimanin, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. فَإِذَا رَأَ أَحَدُكُمْ مَا يَكْرَهُ فَلْيَقُلْ اللَّهُمَّ لَا يَأْتِي بِالْحَسَنَاتِ إِلَّا أَنْتَ وَلَا يَدْفَعُ السَّيِّئَاتِ إِلَّا أَنْتَ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ وَلَا يَدْفَعُ السَّيِّئَاتِ إِلَّا أَنْتَ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِكَ. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Nëse ndonjëri prej ju sheh diçka që nuk e pëlqen, domethënë sheh ndonjë shenjë që njerëzit thonë se ndjell të keqen dhe i lind diçka në vetvete, atëherë le të thot: O Allah, nuk i sjell të mirat as kusht tjetër përveç Teje, dhe nuk mund t'i largoj të këqijat as kusht tjetër përveç Teje. Wala yadfa'u sayyi'ati illa ant, wala hawla wala quwwata illa bik." Dhe nuk mund bëhet asnjë veprim, asnjë lloj lëvizje, vetëm me fuqinë tënde. Kjo është lutja që duhet të bëjë njeriu në qoftë se parandjen diçka të keqe. Sepse kur njeriu sheh diçka që njerëzit mendojnë se ndjell të keqen, ka dy mundësi, ka dy qëndrime. I pari është të ndjej diçka në vetvete, por ama të mos mbrapset nga veprimi, të mos ia vej, të mos i kushtoj rëndësi. Kjo nuk e dëmton. Sepse njeriu mund të ndjejë diçka në vetvete.
Por ama nëse i mbështetet Zotit dhe vazhdon për shembull lutimin, vazhdon martesën e kështu me radhë, kjo nuk e përshpon. Dhe nuk e dëmton tauhidin, nuk e dëmton besimin. E dyta është të bëhet pesimist nga ajo shenjë dhe të mos e ndërmarrë veprimin, të mos e nis lutimin, të smbrapset. Kjo e dëmton, e cënon tauhidin. Bjendesh me mbështetjen e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është shumë e dëmshme, shumë e keqe. Prandaj, pra, nëse njeriu ndjen diçka të tillë, se dhe njerëzve mund të ndodhin gjëra të tilla, ka njerëz që vuajnë shumë nga këto probleme. Ngjon një emër, ngjon një fjalë, shikon një veprim, shikon një person dhe ngushtohet shpirtërisht. Ka njerëz që vuajnë tej masë nga këto probleme. Nga një zë, nga një person, nga një ditë, nga një muaj, nga disa ngjarje që kanë ndodhur në jetë dhe ka frikë se i përsëriten e kështu me radhë. Këto nuk kanë lidhje me realitetet. Po njerëzit mund t'i binë në nefs, mund t'i shkojnë në përmendje gjëra të tilla. Nëse i shkojnë në përmendje gjëra të tilla, do të bëjnë lutjen. Allahumma la yati bil hasanati illa ant, wa la yadfa'u sayyi'ati illa anta. Wala haula wala yadfa'u sayyi'ati illa anta wala haula wala quwwata illa bik. Edhe të vazhdojnë veprime, edhe të qetësohet. Edhe mos ndjej asnjë farë shqetësimi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra në këtë hadith ka thënë wa ahsanuha al-fa'lu, dhe më e mira është optimizmi. Në pamje të parë, në dukje, ky hadith thotë se dhe pesimi dhe optimizmi, pra më mirë thotë është optimizmi, ahsanu hal fa'lu. Edhe optimizmi qen ka prej ogureve, por qen ka i mirë. Por në fakt, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka për qëllim këtu që të pohoj oguret e zinj apo pesimizmin besytnor. Nuk ka për qëllim që të pohoj besytni, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam besytnit i ka hedhur poshtë. I ka quajtur shirk, i ka quajtur diçka pavlefshme. Por ka një farë ngjashmërie ndërmjet optimizmit, shenjave apo gjërave që njeriu e bën optimizm dhe shenjave të cilat apo besytnive. Sepse besytnit janë ato cilat bëjnë që njeriu të smbrapset apo të vazhdojë veprimin. Ndërsa shenjat, ndërsa auguret e mirë janë ata cilët e nxisin njeriu që të bëjë të mira, që të mendojë mirë, që të shohë gjërat me optimizëm. Ogurët e mirë, fjalët e mira, optimizmi bën që njeriu të jetë i gjallë, të jetë i zadhshëm. Dhe këtu qëndron ajo ngjashmëria ndërmjet të dyjave, por faktikisht ogurët e mirë apo fjalët e mira, optimizmi nuk janë prej besytnive. Ato janë gjërat mira, janë gjërat pëlqyeshme, gjërat që i ka rekomanduar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjërat që i pëlqejnë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sepse bëjnë që njeriu të mbështetet Zotit, që njeriu të ndihet i sigurt dhe që njeriu të jetë i zellshëm për kryerjen e veprave të mira. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi wasallam ka thënë: "At-tiratu shirkun, at-tiratu shirkun, wa ma minna illa ولكن الله يذهبه بالتوكل." Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, pesimizmi besëtnor është shirk. Pesimizmi besëtnor është shirk. Pastaj thot, çdo njeri për nesh mund të shkojë në përmendje diçka e tillë. Mund të bjerë në mend pesimizmi. Por thot Allahu lartësuar e zhduk atë me anë të mbështetjes. Atëherë pesimizmi besytnor është shirk. Nëse njeriu smbrapset nga veprimet për shkak të shenjave ogurzeza, bie në shirk. Në qoftë se mendon se oguret e zinj japin ndikimin vetvetiu, bën shirk të madh. E në qoftë se i beson thjesht si shkaqe, bën shirk të vogël. Po janë shirk, siç përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Njeriu mund t'i lind mendje, mund t'i shkojë në përmend pesimizmi. Por nuk duhet që të bëhet pesimist, nuk duhet të smbrapset. Duhet i mbështetet Allahut dhe të vazhdojë. Niset,
të ndërmarrë veprimet. Sepse Allahu natyrë ka për ta zhdukur diçka të tillë me mbështetje. Me mbështetjen e Allahut subhanuhu teala. Ç'është mbështetja? Mbështetja do të thotë që domthonë tevakuri do të thotë që ti mbështetesh Allahut të lartësuar për arritjen e të mirave dhe për shmangjen e dëmeve, duke patur siguri tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo është mbështetja në Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu kemi edhe një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë men raddathu at-tiratu an hajatihi faqad ashraka. Qalu wa ma kafaratu dhalika ya rasul Allah? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë nëse një njeri mbrapset nga nevojat e veta për shkak të ogureve apo pesimizmit besnikor, për shkak të besnikëve, ai ka rënë shirk. Thanoi dërguari i Zotit, si mund ta shlyj diçka të tillë njeriu? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të thotë: Allahumma la khaira illa khairuk, wala tayra illa tayruk, wala ilaha ghayruk. Sa të thotë Allahumma la khaira illa khairuk. Edhe kjo është një lutje. Ta bësh në rast të tillë diçka e mirë. Allahumma la khaira illa khairuk. O Allah, nuk ka të mirë veç ajo që vjen prej teje. E gjithë e mira vjen nga Zoti, sepse e mira është e tërë në dorë të Zotit. Wala tayra illa tayruk. E gjithë shpendët janë në dorën tënde, sepse faktikisht arabët në kohën e pejgamberit bashin pesimizëm me anë të shpendëve, sikurse e përmendëm më parë. Ky është një kuptim i fjalës. Shpjegimi tjetër është se të gjitha gjërat ndodhin me caktimin e Zotit. Nuk ndodh ndonjë keqje vetëm me caktimin e Zotit subhanuhu teala. Wala tayra illa tayruk wala ilaha ghayruk. Dhe nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç teje. Pra dhe kjo është një lutje që mund bëhet. Edhe kjo është një lutje që e ka bërë që na e ka rekomanduar i dërguar Zotit Muhamedi alayhi salatu wassalam. Kemi dhe hadithin e Burejdes radhiyallahu an, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk bëhej pesimist. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatatayyar. Këtë hadith e shënon Ebu Daudi në Sunenin e tij. Përmendën disa hadithe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shembull ndodhi një herë që ka kërkuar nga shokët e tij që dalë njëri dhe të milte një bakti. Çohet njëri dhe përmend dhe i thotë si e ke emrin, përmendi një emër me kuptim jo të mirë. Murra, hidhti, harb, luft. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha ulu. I dyti i tha ulu. Disa vjenë tjetër që kishte emër të pëlqyeshëm, emër të mirë, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha milet i baktin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmend një hadith tjetër kur hynte në një vend dhe pyeste për emrin e atij vendi, nëse emri ishte i mirë, ndihej qetë. E nëse emri nuk ishte i mirë, nuk ndihej mirë sallallahu alaihi wasallam. Kjo nuk do thotë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pohuar pesimizmin besytnor. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam siç dihet i pëlqente emrat e mirë. Dhe i këshillonte shokut e tij që të ndrojnë emrat e këqij. Sallallahu alaihi wasallam. Ky ka qenë qëllimi i pejgamberit alaihi salatu wassalam. Elus Allahun subhanu wa ta'ala që ti bëti dobish me këtë që t'gjuam. Elus Allahun lërcuar që ti mbur zemra tona me mbështetje të gaji. Elus Allahun që t'na bëj optimist. Alhamdulillah Rabbil Alemin. Allahu shpëtbet në të mira.